që çdo hap të jetës së tij njeriu dhe çdo ditë ka nevojë për sabër. Njerëzit më të dështuar në dynjë janë ata që kanë sabër. Në çdo fush. Në cilën dush fush merre, ata që janë që nuk janë sabërli, ata janë të dështuar. Merre nga biznise, merre nga politika, merre deri te praktikimi i fesë. Dhe ku dush merre? Pra, nëse shikojmë nga ana e sabrit apo durimit, e shef se i madhi Zot. Po flas nga ana teorike. I qoj këtij të dërguari qatë shumë sprova të ndryshme të jetës së tij. La ilaha illallah, të cilat në fund e përmbledhin dhe bëjnë një sabërli të përkryer. Filla me fillimin nga fillimi i Davidit, sa përsekutu, sa maltretu, ja i ngushtu, o rundu, o sha, o fy, i ngushtu rrethi, ja torturun e ja vrajtën e masakrun shokt. I vdiq gruja e ti që kishte krahën më të fortë, i vdiq agja e ti që kishte krahën tjetër më të fortë, e dëbun për e vatanit vetë, la ilaha illallah me letën sy, e lëshe vatanin e vetë, me letën sy, e me zemër të thyër. Ani pse ju ishte urdhëri Allahut, por urdhëri Allahut pasi e dëbuan fisi vetë. Nga një herë ndodhe dhe shokët e vetë ja preshen dhe ja preshen fort, dhe i dështuan në betej. E ndodhe u gjakas o lëndu, e ju vranë njerëzit më të dashur të tina, dhe shumë sa në tjera derit e sprove e shëndetit, e smuja randë. Krejt këto, në të gjitha këto sprova, që ka nëve për sabër të madhë, Allah e sprove me të renë, e sprove me fëkar Allah, e me qka jo? Në mënyrë që tjetë i përkryer dhe i kompletuar në sabër. La ilaha illallah. Apo mëshirë në rahmet, qëfar një rjeti që nuk i rahmet, ku e kia të shpirt ku të rënë, a i shpirt që nuk ka rahmet. Shëkën nga ana rahmetit, se si Allah ati kofshin fale, kështë e kompletuar këtë bekun. Se si që i Zoti i dha mundësi, edhe mu hakmirën dhe ermizve të ti, më të përbetuar që ja kishin vra, më të dashurit e tina. A diti mu hakmarën dhe njëherë për vetë? A diti mu lutën dhe njëherë këndër popullet dhe vetë, la ilaha illallah, e erdhe Gjebraili alayhi salam njëherë me një melek dhe tha, ja Muhammed, kjo është melekul Gjibal, meleku i kodrave, nëse dënë, thuj, urdhëro këto, të bënë bashkë me zdi kodrave, të bënë rafsh me tokë, la ilaha illallah. Por i mëshirëshëm, Allahumma këthër li qaumi, fe innahum la ja'lemun, thahë zëtë falë popullin të. Sa ata nuk po dinë.